Edhe industria e cigareve në vend i kërkon qeverisë që të rishikojë çmimin e shërbimit të pullave fiskale. Konsulenti i kësaj industrie për Parim Tushaj thotë se çmimet e pullave fiskale që kompania koncensionare Sipska Security Solution ka vendosur prej 10 vitesh janë diskriminuese për biznesin. Bizneset kërkojnë që në rastin e përfundimit të kontratës koncensionare, 10 vjet pas hyrjes në fuqi të saj më 24 shkurt 2011, qeveria të dizenjojë një skemë më të lirë për kostot e pullave, duke patur parasysh edhe kërkesat e tyre. Në Kosovë, për shembull, aktualisht, për pullet e cigareve, në një kompani e cila është kompani në Bashkimin Evropian, paguajnë 2.2 dollarë për 1000 fije. Neve në Shqipëri, që prodhojmë këtu në vend, paguajmë 24.2 dollarë për 1 fije. Atëherë, ne kërkojmë e qeveria që të shkojnë pikërisht në këto nivele që ka Kosova. A thash bashkim, mesetare e bashkimit e Evropian është 3 dolarë. Pra, të shkojnë dikur në mes të 2.2 dhe në 3 dolarë në këto nivele që realisht janë të arsyeshme për çdo lloj fabrike që prodhon. Se në fund funit, edhe këto të tjera të gjithë i prodhojnë në fabrika. Aktualisht, çmimi i pullave fiskale në Shqipëri varion nga 20 euro për 1 mico për duanin, në 32 euro për 1 mico për alkolin, deri në 14.43 euro për 1 mico për ilaçet. Tushaj thotë se që kur kontrata koncensionare me shoqërinë Sipska Security Solution ka hyrë në fuqi, nuk është luftuar informaliteti. Qëllimi kryesor për të cilin u nënshkrua kë koncesion në atë kohë ishte për të luftuar tregtinë ilegale dhe informalitetin. Por në realitet, importet legale, konsumi legal i produkteve të duhanit ka një rënje nga rreth 3500 ton që ishte për para se të hynte në vit, pra, që ishte për para se të hynte Sipka, aktualisht sot është në rreth 3.000 ton. Nuk po marrim vitin 2020, me qenë se ishte viti i pandemisë, po vitin e kaluar dhe vitet tjera ka qenë në këtë shifra rreth 3.000 ton. Një zëri 11 importuesit dhe prodhuesit më të mëdhenj në vend të mallrave të akcizës në muajin dhjetor i dërguan një letër qeverisë ku kërkonin uljen e çmimit të pullave fiskale, në nivele që aplikohet në vendet e bashkimit Europian. Kontrata e koncensionit është miratuar në vitin 2011 për vendosjen e pullave fiskale në mallrat e akcizës si birra, vera, cigaret, pijet alkolike dhe barnat, dhe që pritet të përfundojë së shpejti.